Një tjetër akt tronditës dhune ndaj grave ndodhi mbrëmjen e së shtunës në Tolentino në zonën e Maceratës, Itali. Viktima, Gentiana Kopili, 45 vjeçe, u qelluar për vdekje me thik nga ish bashkëshorti i saj Nikolaj Qudra, 55 vjeç, me origjinë shqiptare, banues në zonën e Perugias dhe me profesion fermer. Sipas të dhënave nga hetimet, Qudra e kishte kaluar ditën me djalin e tij 21 vjeçar Mario, më pas ai kishte marrë një skuter, mjeti zgjedhur qëllimisht për të mos u vënë, pasi viktima do ta njihte makinën e tij dhe ishte drejtuar drejt qendrës së fshatit. Në rrugën Benaducci u ndodhi edhe sulmi. Gentiana, që punonte si kujdestare, u fliste në telefon me një mik në momentin kur u sulmua nga pas. Qudra i qelloi me thik rreth 10 herë me një terr rreth 30 cm të gjatë, të cilën e kishte fshirur më parë në rrobat e punës. Më pas, ai e goditi edhe me shkelma ndërsa viktima ishte për tokë. Skena e dhunshme u filmua nga disa dëshmitar përmes dritareve të banesave përreth. Pas aktit të rënd, autori ul në një stol pranë trupit të viktimës dhe qëndroi i palëvizshëm. Një kalimtar u afrua i tronditur, ndërsa të tjerë dëshmitar mbetën të ngrirë nga shoku. Bëra atë që duhet bëja, tani telefononi policin, ka thënë Qudra. Forcat e rendit mbërritën pak më vonë dhe arrestuan në vendngjarje. Gjatë marrjes në pyetje, ai rrëfeu krimin dhe tha se kishte planifikuar ta vriste ish bashkëshorten për të liruar fëmijët e tij. Madje shtoi, donte et më elmonte, unë duhet t'i liroja. Qudra pranoi se ishte përpjekur ta vriste më parë duke pohuar, ishte hera e tretë që doja ta bëja. Në makinën e tij u gjetën edhe thika të tjera, ndërsa njëra prej tyre ishte mbështjellë në një qese plastike e futur nën tutat e punës. Prokuroria ka ngritur akuzën për vrasje të paramenduar, e rënduar nga mizoria dhe nga fakti që viktima është grua. Hetuesit po vlerësojnë nëse do të kërkohet edhe një ekspertizë psikiatrike për autorin e krimit. Nikolaj Qudra kaloi natën e parë në izolim në burgun Montacuto të Anconës. Seanca për verifikimin e masës së sigurisë pritet të zhvillohet mes ditës së hënë dhe të martë. Sipas autoriteteve, nuk kishte shenja të menjëhershme që Gentiana Kopili të ishte në rrezik, pasi ajo vijonte aktivitetin e saj normal si punonjëse kujdestare. Ky është femicidi 33 në Itali që nga fillimi i vitit.